Është promovuar ditën e sot me botimi i dytë i librit Alizot, emri njeriu, librari dhe gazet fisnike, me autor Shpëtime Mirin. Promovimi u realizua në banesën Kadare, me mbështetjen e bashkisë së qytetit të Gjirokastrës. Dashamirës të letërsisë, shkrimtarë dhe miqtë të familjes Emiri vlerësuan punën e librarit Alizot Emiri për promovimin e librit në Gjirokastër. Pas shfaqjes së një dokumentari kushtuar figurës Alizot Emirit, u zhvillua një diskutim në lidhje me vlerat e tij njerëzore dhe punën si librari qytetit. Sot është një ditë mjaft e bukur, është një ditë feste, do ta quajë që në shtëpinë e shkrimtarit Ismail Kadare po kryhet një nga promovimet më interesante për librarin legjend të qytetit Gjirokastrës, Alizot Emiri. Pa dyshim që Alizot Emiri përfaqëson një nga majmalet, një nga pikat kulmore të inteligjencës, urtësisë dhe diturisë gjirokastrite. E gjitha ajo që thuhet për cilësinë arsimdashtëse të gjirokastritëve është e mishëruar plotësisht në figurën e librarit Alizot Emiri. Alizot Emiri nuk ishte thjesht dhe vetëm një librar, por ishte në të njëjtën kohë një estet, ishte një mësues, ishte një komentator i shkëlqyer i letërsisë shqipe dhe asaj botërore. Unë ndihem shumë i gëzuar dhe emocionuar që jam pjesë e këtij aktiviteti promovimit të librave të shkrimtarit të humorit dhe satirës Shpëtim Emiri, që është djali i ustajt, emblemës së humorit gjirokastrit, Alizot Emirit. Alizot Emiri nuk ishte shkrimtar, nuk ishte publicist, dhe megjithatë ishte një figurë shumë e dashur, shumë e respektuar për qytetin, për gjirokastritët, dhe si e tillë, me veprimtarinë e tij profesionale, si një librar i shkallës kombëtare, me vlerat veçanta për edukimin e brezave me dashurin për librin. Këshilli bashkiak i ka akorduar librarit Alizot Emiri titullin qytetar nderi.